Organet e prokurorisë dhe komisariatet e policisë në Gjirokastër kanë arritur të identifikojnë dy viktimat nga korça, të cilët ishin vrarë në vitin 1997 në fshatin Glind të Gjirokastrës. Ata janë në Nëbir, Vjolca Dovrani 40 vjeç dhe Ilir Çati 18 vjeç. Këta persona u masakruan barbarisht duke u marrë gjithçka që kishin me vete. Të dy këto viktime janë zhvarosur nga varrezat publike të Gjirokastrës dhe janë përcjellur në qytetin e tyre në Korçë. Krimi i rënd ka ndodhur më 10 qershor të vitit 1997. Ndërsa ktheheshin nga Greqia në pikën kufitare të Kakavijës, 45 vjeçare Vjolca Dovrani dhe djali i saj Ilir Çoti kanë rënë prej një bande të armatosur. Grabicit Vladimir Durka, Leonard Seiti, Ergjys Sepa nga Vlora dhe Arshi Bezhani nga Gjirokastra, pasi kanë përdorur si karrem një taksist me emrin Emiliano, kanë ndaluar emigrantët e Kura e Glinës. Për të mos dyshuar për lidhjen me taksistin, një prej grabitësve i ka vënë këtij të fundit pistoletën në kokë. Arma ka shkrepur pa dashje duke e lënë të vdekur taksistin. Pas kësaj grabicit kanë ekzekutuar të katër emigrantët. Viktimat janë varrosur në Gjirokastër dhe në vitin 2001 drejtësia ka ndëshkuar autorët e këtij krimi makabër.